Mund si dihet kaq e bukur tjetra dhe me fustan dhe me... Të vdes fare unë për ty ndyrësira ime. Vetëm dashuri e tutje e ke nga unë. Dashuri tani e tutje e ke vetëm nga unë. Dashuri. I promise. Të lutem. Ajo meriton mbrapsht të gjithë shka sa unë. I've had enough. Nuk është bërë e glaceno me ta me mua. E glaceno, ka që vogël me ta mu. I don't think so. Ftyra e kësaj, o, është që sharate. Është që sharake. Please, është që sharake. Mos, please. Aktrime, 24, 24, okay. Të shara, të shplara, fjallat të ndyra, sjellje e kalbur, vetëm nga mos, ty. Mos, ju afroni të pishin, da, no, mos. Ti me ndonë, ja, se kjo është shëmbu për publikun. I don't fucking think so. Kjo shpia është vetëm me hipokrita. Njoni mo hipokrit se tjeti dhe e kam deri tu. Përmbjekja, të përmison nga ti, po ti përmisohë për vetën tënde, o zemra ime, përmisohë për vetën tënde, sepse ke ngjerë 20 vjeqet dhe se diku e ke kokën për vetën tënde, je 27 vjeqet dhe se diku je për vetën tënde, po hecë më janë dhe mbushu, të regoti më, ti mos folë fare, se ti e robi më intrigan që ka kjo shpije ti, po, kaseta, do me folë ti për kaseta, robi më intrigan dhe se ty nuk ka kjo shpija, ti që hed fjalë, cepa dhe shkon në qesh. Kjo je ti, e paftyr, je ti. Ti që s'ke goj me folë, që ti që vjen këtu, hed ato dy fjalë të tuja dhe hed të ndej. Po, shioj, e di, e shion. Duket në ftyrën tënde se sa e shion ti, po ti e vockël, ti e shumë e vogël dhe prandaj i bën këto loje, sepse ti nuk e ftyrë ti dalësh për balë njerëzve. Kjo je ti, më vjen shumë keq për ty. Hedi, më vjen shumë keq, you're so boring, I hate it, it's so I wish you were more interesting. I wish që ti do ishe më interesante, do e adhuroja, ka që kapacitet ke, vjen tu tre fjallë dhe ikën se ka që ke e zemër. Më vjen shumë keq për ty, you're so fucking boring, I love it, ka që ke. Shqyqyr që ke Romeon, se për ndryshe të kishe një qia me tre. Juli bën atë, ti bën këtë tjetër. Kjo është timi nga në tjetër. Kjo është ka që kishe për ty, Heidi, ka që kishe për ty, tani për të japë të pamjen këtu, shpresoj të shiosh, se kapacitet për gjë më shumë nuk ke, Heidi, më vjen keq, e kemi parë, e kemi parë, më shumë se Romeo e ke, po për gjë tjetër zemra ime nuk ke. Më shumë se Romeo ke, po kajq nuk ke. Mbase prandaj unë gjitë e eglës, që me the, o zotë sa keq, hiku egla, kush dhe me japi ment mua, se ment nga Romeo nuk merje dot. Dhe kur ike o egla, sa keq u bëre, o zotë u tranove, fare mi hiku egla, kush dhe me japi mu ment tani që hiku egla, po shqyqyr që të erdi egla që të dhash ty ment prap. Shqyqyr që erdi egla prap, që të dilje i qik në prime, zemën. I love it. Se për arsye tjetër nuk jetu dalë. O të ugrime te, o të ugrime këte. Kërsa ti në mesë, të të letë jonë për gjëra të mija të kohë. Për gjëra të tuja, për gjëra që më futi mu, se gjdo prajnë të ngelli goja. Ua, hiku e glarë, ri Francesca. Ti do tjeshe lukëtur që dalë lukë, ti flasë shë dhe ti. Jo, këshu Francesca. O zemra, unë nuk kam nevoj të luj me ndjenjat e mija dhe të bëj falco si që bën ti për të kapi co prajmi. Ate e bën ti, ti që bën skena akshimesh, e bën ti, më vjen shumë keq, më e nuk kam. Kjo është realiteti, po ti sajher që ndigjon realiteti nga dikush në këtë shpitu, sa mblef ke, ua sa i nat pas ke pas, Graciano, mi ndzirë gjitha, o, ti, sa mblef pas ke pas për mu, Eliola, e pas ke ma gjithë të kohë, Eliola, ndërko që ti e pa, që shkonin nga smonë si Graciano, si Eriolë, si unë, si Rozën. Dhe në fund, ti mendonë se ti do dalësh e përfituar. Nuk kam nevoj. Po të them realitetin, që ti shkonin dhe i prek to njerës, dhe i nga smonë aty ku i djekë, dhe pasta e këtë në gjithë mund situatën të bësh vetën viktime. Ti nuk je një viktim, ti je një provokuese e të meshme, dhe me vjen shumë kesh për ty, kësë jo so fucking boring dhe kaj që ke.
kaq keje, kaq e vogël. Si ajo që ti rrin, ti prandaj e pëlqen Eglën, sepse ti je si ajo. Ti je si ajo, prandaj e pëlqen ti Eglën. Ti nuk i ke qef njerëzit të mirë, njerëzit të bukur, njerëzit të ëmbël. Ti ke qef njerëz si pura Eglës. Fucking loser, si ti si ajo. That's it. Yes. Yes, stop. Yes, stop. Okay, shoot, sure. No.